Ajo është një grua mjaft e suksesshme në karrierë, emri i njohur në politikë, por edhe një zë i fuqishëm i shoqërisë civile. Nora Malaj, aktiviste e palodhur në mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, me një kontribut të jashtëzakonshëm në arsim dhe edukim, por në të njëjtën kohë, një femër me moral të lartë dhe parime të forta besimi. Pavarësisht agjendës së ngarkuar me aktivitete kryesisht politike, ajo gjen kohën të ndaj me ne eksperiencën e saj në këtë muaj Ramazani, një nga ngjarjet më të rëndësishme për besimtarët musliman. Duke qenë se në familjen e saj bashkëtojnë në harmoni të plotë disa besime fetare, ajo e vlerëson këtë si një nga virtytet më të mira të popullit shqiptar. Realisht për mua është ndoshta një nga vlerat më të mëdha që kam si person dhe në këtë kuadër edhe në tolerancën që kam me njerëzit është pikërisht edhe fakti që origjina ime e besimit fetar është e lidhur me të gjitha fetë. Është shumë e rëndësishme, kjo është një nga asetet më të mëdha që ka populli ynë, që të vlerësojmë këtë që quhet trashëgimi të vlerave të tolerancës fetare. Respekton çdo rit të fesë islame. Madje, ka lexuar edhe librin e shenjtë Kur'anin, duke vlerësuar si një manual shumë të rëndësishëm për jetën e çdo besimtari. Sipas saj, feja islame e bën njeriu më human, duke e larguar nga veprat e dënueshme. Asnjëherë nuk e kam ndarë veten në këtë lloj besimi, pasi mendoj që të besosh dhe të ndjekësh rritin e besimit është një nga vlerat më të mëdha, për arsye se bën njeriu. E para e bën qenie humane, e dyta e bën qenie të besimit të vlerës njerëzore, e treta e heq nga rruga e keqe, e katërta e heq nga gënjeshtra, nga veprat të dënueshme me Kur'an, e pesta i bën njerëzit që të jenë më shumë bashkë dhe vetë rritit i të falurit dhe i të besuarit e bën njeriu që edhe në një moment caktuar kur mund të jetë në trysninë të keqes, të mendoj për trysninë të mirës. Duke qenë figurë publike dhe një grua e devotshme, gjatë muajit të Ramazanit ajo ftohet shpesh në iftare, ku gjen mundësinë për të komunikuar me besimtarët musliman, si dhe për të marrë prej tyre sa më shumë informacione dhe eksperienca mbi parimet e fesë islame. Jam shumë e lumtur që edhe organizmi këtu kryesor në Tiranë, pra krye miftiu i Tiranës, më ftuan në hapjen e iftarit parë. Të ftesë të nominuar më kanë bërë dhe gratë e besimit musliman dhe unë kam qenë gjithmonë pjesë e festave të tyre. Nora na rrëfen se ka provuar disa herë të agjëroj natën e kadrit, por impenjimet e shumta ja bëjnë të pamundur agjërimin e të gjithë muajit të Ramazanit. Urimi sinqert për besimtarët musliman i buron nga shpirti. Ajo shpreson që agjërimi i tyre të pranohet dhe ata të shpërblehen për sakrificat që bëjnë gjatë këtij muaji të shenjtë. Ndaj së pari, i uroj të gjithë ata që agjërojnë, që ta kenë agjërimin sa më të lehtë, sepse është një nga momentet ku njeriu provon vetë forcën e tyre. Uroj të gjithëve një periudhë sa më të kujdesshme. Shpresoj shumë që të gjithë ata që mbajnë dhe që agjërojnë e vlerësojnë më shumë këtë moment, natyrisht dhe për ata që janë të smur dhe që janë të besimit musliman, po që nuk janë pjesë e agjerimit, si pas asaj që kam lexuar në Kur'an, është një gjë që askush nuk ja merë për të keqë dhe shpresoj që ata të shërohen sa më shpet për të ndjekur më pas rritet e këti besimi dhe i uroj të gjithë besimtarve musliman që në ditën e madhnushme të Ramazanit të kenë vlerësimin maksimal të gjithë sakrificave që ata bëjnë. Ka kaluar shumë disfata në jetë. Ka qarë e ka qeshur, është rëzuar dhe është ngritur sërish. Dhe për të gjitha këto, Nora falenderon Zotin që i ka qëndruar pranë në çdo moment të vështirë të jetës, duke ndihmuar të kapërcej çdo vështirësi dhe duke i lehtësuar rrugëtimin e saj të gjatë në familje dhe shoqëri.